Kanë kaluar plot 2 vite nga momenti i kandidimit për vendin vakant në gjykatën kushtetuese. Ardian Vorani zgjedh të tërhiqet nga gara. Antari i gjykatës së lartë e bëri publik vendimin e tij në mbledhjen e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, institucion që drejton prej 2 muajsh. Pikërisht qenia në krye të KED-s është arsyeja pse ai vendosi të tërhiqë kandidimin. Gjyqtari Vorani e sqaroi edhe publikisht vendimin e tij. Në shkresën e bërë publika, ai thotë se në vitin 2017 shprehu interes për vendin vakant në gjykatën kushtetuese. Ai shton se përgjatë kësaj kohe i është nënshtruar procesi të vettingut, duke u konfirmuar në detyrë. Por sipas tij, për shkak se ka patur vonesa në ngritjen dhe funksionimin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, institucion që ligji e ngarkon me detyrën për të bërë verifikimin, vlerësimin dhe renditjen e kandidaturave për anëtar të gjykatës kushtetuese, ai ka mbetur në pritje. Gjyqtari i lartë sqaron se më datë 7 dhjetor 2018 është përzgjedhur nga Shorti si antar i KED-s dhe njëkohësisht kryetar i këtij institucioni për vitin 2019. Në kushtet kur KED ka detyrimin ligjor për të renditur kandidatët që aderojnë për një vend në kushtetuese, Vorani thotë se tërhiqet nga gara për të shmangur konfliktin e interesit. Megjithëse kompetenca e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi është verifikimi, vlerësimi dhe renditja e kandidaturave për në gjykatën kushtetuese, në dukje mund të krijojë mendimin se pashmangshmërisht ndodhem në kushtet e përhershme të konfliktit të interesit, megjithatë angazhimi maksimal në përmbushje të detyrimeve kushtetuese dhe ligjore më sjell në përfundimin se përkundrejt të drejtësimit kushtetuese për të kandiduar, qoftë edhe në funksionin e gjyqtarit të gjykatës kushtetuese, duhet të jetë absolutisht parsore përmbushja e detyrës dhe funksionit kushtetues si antar dhe kryetar i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Ardian Vorani vjon detyrën e antarit të gjykatës së lartë ndonse i ka përfunduar mandati prej më shumë se 3 vitesh, fakt për të cilin është sulmuar ashpër nga opozita.